Pavdekësia. Mos rri pranë varrit tim, mos vajto. Nuk jam aty. Nuk fle. Jam mijëra era që fërfëllojnë. Jam diamanti që vezullon në dëborë. Jam drita e diellit mbi grurin e pjekur. Jam shiu i lehtë i vjeshtës. Kur zgjohesh me heshtjen e mëngjesit, jam forca e aty për atyshme e hedhjes së zogjve të qetë në fluturim qarkor. Jam dita që kapërcen natën. Mos rri pranë varrit tim dhe mos vajto. Nuk jam aty. Nuk kam vdekur. Kjo ishte të shkruara enkas për Margarita Xhepën dhe për të gjithë emrat e jashtëzakonshëm që lënë një gjurmë të madhe si ajo. Kjo është një poezi dhe doja vërtet të të thoja një poezi për të, sepse ajo poezinë e donte shumë.